prej partive antare të koalicionit zgjedhor që ka propozuar zotin Beleri për kandidat për kryetar të bashkisë së marrë. Po. I nderuar zoti komisioner, në respekt të prezantimeve të juristëve, unë do dëshiroja që të theksoja që në fillim, se sot jemi për para një tentative për të përmbyllur një proces politik i cili ka nisur më 6 maj 2023. Synimi i këtij procesi ishte uzurpimi i bashkisë së Himarës nëpërmjet në përkëmbjes së vullnetit të sovranit. Kjo nisi me një autorësi. Zoti Kaso me të drejtë tha se këtij procesi kërkohet që t'i fshihet fytyra dhe t'i falet dikujt tjetër autorësia. Mirë po, është bërë qartë gjatë këtyre 14 muajve se subjekti që kishte vënë për qëllim dhe do të përmbush misionin e rëmbimit të bashkisë së Himarës është Partia Socialiste dhe kreu i saj Edi Rama. Në këtë periudhë 14 mujore do të mund të rëndisja me 10 ranene të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut, të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të Kodit Zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, të Ligjit për funksionimin e pushtetit vendor në Republikën e Shqipërisë dhe kështu me radhë. Do të ishim pa mbarim. Po kufizohem vetëm në disa. Zotit Beleri, kryetarit të bashkisë së Himarës dhe antarit të Parlamentit Evropian, i është privuar e drejta elementare të zgjedhë. Nuk besoj se kërkohet referenca se ku mbështetet kjo e drejtë. Nuk i është dhënë më 14 maj, si gjithë qytetarëve të tjerë, si gjithë të paraburgosurve dhe të burgosurve të tjerë që nuk u është privuar me vendim gjykate e drejta e votës që të shpreh vullnetin e ti. Pra nuk ka votuar zoti Beleri. E dyta, zotit Beleri i është privuar e drejta të zgjidhet, në një kohë që edhe juve si halka më e rëndësishme e njohjes së rezultatit konfirmimit dhe dhënjes së mandatit e keni dhënë pëlqimin tuaj, nuk është përmbushur detyrimi kushtetues i të drejtës që të zgjidhet duke marrë përsipër detyrën që i ka ngërkuar sovrani. Pra, zotit Beleri një herësh i janë privuar të dy të drejtat kushtetuese, edhe të zgjedh, edhe të zgjidhet. Po vim te komuniteti i Himarës, i është privuar e drejta kushtetuese të zgjedh përfaqësuesin e vet. Prej 14 muajsh komuniteti himariot drejtohet, bashkia Himarës drejtohet në mënyrë abuzive dhe ndërkohë që mund të gjendet artifice për periudha të caktuara kohore drejtimi, sot drejtohet nga një kryetar i komanduar i cili është komandim i një ishnën kryetare i të komanduar. A mund të ketë një shtetë së drejtës niku në botë që një situatat e tila juridike si serioze dhe kushtetuese? Pra, kemi të bëjmë me një zinxhir shkeljesh në drejtime të ndryshme dhe vazhdoj. Zoti Beleri është arrestuar me pretendimin në flagrancë, në një kohë që provohet se nuk ishte asnjë flagrancë. Ishte thjesht me avokatin e tij dhe me një të afërm të tij. I bie se ishte duke bërë korrupsion, duke bërë votën e avokatit apo të afërmit të vet. Zotit Beleri
është privuar liria me një dëshmi penaliteti të falsifikuar. Sistemi zyrtar i gjenerimit të dëshmive të penalitetit, për para zhvillimit të zgjedhjeve të 14 majt, si që keni konfirmuar dhe vetë ju, me dëshmin e penalitetit që keni gjeneruar sipas ligjit dhe të drejtave që ju jep legjislacioni, rezultonte i pa dënuar. Ditën që u zhvillua seanca gjyqësore për masat e sigurisë ndaj zotit Beleri, çuditërisht sistemi gjeneron një dëshmi penaliteti ku figuroni dënuar. Dhe me një pas asaj date, sërish sistemi gjeneron një dëshmi penaliteti ku figuroni pa dënuar. Pra, çudia ndodhi vetëm për një ditë ose për disa orë. Zoti Beleri dënohet me vetëm një dëshmitar, i cili jep dëshmi kontradiktore. Me një dëshmitar i cili pohon se është paguar nga policia e shtetit. Gjë që konfirmohet edhe nga drejtuesi atësh i komisariatit të policisë së Himarës. Në një kohë që kjo pohohet publikisht në sallën e gjykit, policia e shtetit refuzon të japi të dhëna edhe gjykatës vet se në çfarë shume, për çfarë arsye dhe në çfarë kushtesh është paguar pseudo-dëshmitari ndaj zotit Beleri. Dhe nga ana tjetër, vim në momentin kur në një kohë që padia e zotit Beleri për dëshmi të rëme ndaj dëshmitarit kundër tij kishte një vendim fillimisht të refuzuar nga prokuroria e posaçme, në vazhdim pati një vendim të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në favor të zotit Beleri, kjo mbajt e fshehtë deri sa u zhvillua gjykimi në apel me qëllimin e vetëm që të realizohej misioni, i cili nuk ishte juridik, i cili ishte thjesht dhe vetëm politik. Përse i nderuar zoti komisioner i përmenda këto fakte që normalisht nuk do të ishim teza që në pamje të parë do të duke e arsyeshme të artikulohesh në këtë sallë. E them për të arritur një konkluzion, se për realizimin e misionit politik të rëmbimit të bashkisë së Himarës dhe të implementimit të projekteve uzurpuse të pronave në Himar nga zoti Rama, u shkelën njësër parimesh konventuale, kushtetuse dhe ligjore. Nga ana tjetër, u përdorën shumë institucione për të humbur autorsin. U përdorën segmentet të policisë shtetit dhe nuk është në nderin e tyre. U përdorën individ në radhët e drejtësisë dhe nuk është në nderin e tyre. Dhe kjo do të zbardhet në mënyrë panegjirike në Strasburg. Sot, këti procesi të rëmbimit të bashkisë së Himarës, autori i saj, Edi Rama, kërkon t'i vë vullën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ju lutem, ruajini integritetin, ruajini imazhin dhe nderin e këtij institucioni që është garanti i votës së lirë që përbën themelin e sistemit ton demokratik. Nëse edhe juve do të bëni palë për humbjen e gjurmëve të këtij procesi të shëmtuar për jetën ton politike dhe institucionale, do të jetë thjesht halka e përdoru institucionale e radhës. Sepse e vërteta nuk ka asnjë gjasë dhe mundësi që të mos zbardhet. Si në opinionin në vendin ton, ashtu edhe më gjërë, mos i jepni mundësin zotit Beleri që në sallën e Parlamentit Evropian të ketë mundësin që të përmendi bioma negative edhe përsa i përket institucionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ju falenderoj. Po falenderit zotit Tule, po zotit Beleri, fjala është për ju. Nderuar zoti komisioner, doja në radhë parë të falenderoj, të më dhatë mundësin të shprehem dhe unë sot. Juristët edhe zoti Tule besoj se shumicën në gjërave që doja të thosha i thanë, duket qartë që nuk ka bazë ligjore për shqyrtimin e sotëm. Dikush do të nxjerë gështënjën nga zjarri me duart
Komisioni Qendror të Zgjedhjeve.